një zisran që e ka pranu fen islame. Një imamit i ka thënë, mos thuaj feja islame dhe feja tjera. Një fe, thot, inna dina inda Allah l-Islam. Zisrani, 10 vjetë që e ka pranu fen islame, i ka thënë imami, më thuaj feja islame dhe feja tjera. Një fe. Prej në Ademin a.s. dhe në shket botës një fe. Për hosh ka feja tjera, ato i kanë bo vetë. Si që e bon fejën e shqiptarëve, shqiptarie. A i hirifi nuk e ka kuptuar kër ka thënë këtë fjallë se, që kanë fejën e shqiptarëve, shqiptaria, a i mati isha asimilu. Për fali islamit që e mbeti shqiptar. Sepse e ndaloj të martohet me, se sot do t'ishte ja grek, ja bulgar, ja sërp. Fali islamit, a i mbeti islam. Mandej, a do në shkojsh në Evropë, po, besoni se në Evropë së në shkojsh pa islam. Me të madhe pranuajt islami, vëllezër të dashur. Habitesh pasha Allahu. Në xhamin teme që i kam, unë kam 3-14 vetë i kam. Vajza sot qarë, e mblume komplet, vetëm qarë. Thë pse se këm pranua për para, pse baba, pse gjishi. Ne kur të shkojmë në Evropë, edhe si musliman dhe shqiptar. Ama ai që shkon në Evropë vetëm si shqiptar, ai mos është shqiptar, musliman pa jo. Pse e qefim fen islami, vëllezër të dashur.